Leze Muja nga fshati luar zinjësisë administrative Velipoj, 22 vite më parë, ju gëzua lindjes së djalit. Por komplikacione gjatë lindjes bën që ajo të kishte probleme të vazhdueshme me shtyllën kurrizore. Pasi djali u rrit, Lezja vijoi ekzaminimet, teksa bluzat e bardha I than se ka një deformim të shtyllës kurrizore. Vit pas viti, Lezes problemet shëndetësore I janë përkeqësuar, teksa prej 2 vitesh ajo nuk mund të kryej nevojat e saj personale. Shihni, ky material është I folur. Ushimi vjen prej kishet e njerëzve. Po pun e kam djalin se normal që detyrohet për me mëra mrapan, në Tiran, në Shkoder, kuj kanë thënë, të e ka... I ka bërë respekti në nëzët. Në bashkëshorti I Lezës, ndroi jetë 5 vite më parë. Vajza, e cila është e martuar, mundohet vazhdimisht I vinë ndihmë nënës, ndërsa I biri, Gentiani, ndihet përgjegjës për shëndetin e saj. A I thot se për nënën është bërë vajzë dhe djalë, duke I shërbyer 24 orë. Gentiani ka punuar më herët tek një bagjo, por u detyrua të ndërprej punën për të kujdesur për të ëmën. Fizioterapinë ja pata vazhdu, 2-3 herë në javë, nuk pata mundësi ma që u hargju ekonomia të leku, edhe kështu që kam metë, si që përshinë kam metë, tash kam me që kam me qusë. Me pas, si të nëse fjallë, si ja kisha vazhdu prapë, po Apeli nënës dhe të birit u drejtohet institucioneve, pushtetit vendor dhe ati qëndror, që të mund t'i ofrojnë të moshuarës një kemp, si dhe ndim nga çdo kush që ka mundësi. Vetë kërkoj, pakten, dy herë një ma bojnë këtë fizioterapi. Rastet të tila fatkecisht janë të shumta në qarkun e Shkodrës, ku tragedi familjare shoqërohen me kushte të vështira ekonomike dhe harres nga institucionet.